Kryetarët e kuvendeve të Kosovës dhe Shqipërisë, Glauko Njufca e Elisa Spiropali, mohuan se ka ngrirje në raportet mes dy vendeve. Si pas tyre, bashkëpunimi është shtuar me nënshkrimin dhe zbatimin e shumë marrëveshjeve ku përfitojnë qytetarët në të dy anët e kufirit. Dhe nëse ju dëshironi që ndonjë mospajtim eventual të kryeministrave apo të qeverive të paraqisni si një diçka që reflekton marrëdhëniet mes dy shteteve, unë mendoj që kjo nuk qëndron fare. Kosova është prioritet kombëtar i Shqipërisë. Për Shqipërinë dhe Kosovën, bashkëpunimi është një prioritet i pandashëm. Është një binom stabilizues dhe orientues për të nesërmen ton, por edhe për të gjithë rajonin. Të dy kryerët e institucioneve legjislative u pyetën edhe për mundësinë e përjashtimit të Kosovës nga procesi i Berlinit, pasi Prishtina po refuzon të heqë masën e sigurisë për mallrat serbe dhe për përpjekjet për hapjen e urës së Ibrit. Konjufca përsëriti se ndërkombëtarët po veprojnë me standarde të dyfishta në raport me Kosovën. Negociatorët e mëhershëm e kanë bërë urën pjesë të negociatave. Mirë, po palët janë pajtuar që ura të hapet. Tash kur Kosova dën me zbatu këtë marrëveshje, nuk duhet të hapet ura. Thonë faktorët ndërkombëtarë. Ndërsa faktin që ne ende nuk po mund të zbatojmë asociacionin, e për këtë Kosova meriton të përjashtohet. Këto janë standardet dyfishta, ju lutem. Besojmë që procesi i Berlinit duhet jetë gjithë përfshirës dhe pa diskutim që Kosova duhet ketë vendin e saj si e barabart në këtë proces për të garantuar jo vetëm ato të drejta, por edhe ato të mira që vijnë nga procesi i Berlinit. Në vizitën e saj të parë në cilësinë e kryeparlamentares, Spiropali takoi edhe kryeministrin Albin Kurti, bëri nderime te memoriali Heroinat për nder të viktimave të dhunës seksuale, si dhe gratë deputete.